Banorët e fshatrave të Zemenit, Planës, Treshit, Spitnit, por edhe shumë fshatrave të tjerë në Lezhë shumicën e kohës së kalojnë në errësirë. Mungesa e energjisë elektrike është kthyer në makt në këto zona, kryesisht gjatë stinës së dimrit, por jo vetëm. Shkaki i ndërprerjes së energjisë është amortizimi i rrjetit, në të cilin nuk është investuar prej dekadash. Banorët thonë se janë pagues të rregullt të energjisë elektrike, ndërsa investimet në rrjet kanë munguar në këtë zonë. Ne jemi të rregullt në pagimin e ligjit. Nuk kemi seri, shkatrim rruge, shkatrim energjie, shkatrim çdo gjëje. Jemi shqiptar. Mendoni për këto njerëz të varfër. Kush i mor parat? Tetrin që kanë marr, ku kanë ik lek? Ora, dia fikën me 1 orar. Pse fikën me 1 orar? Pse fikën gjatë ditës, pa fikën me 1 orë darkë? Kemi njerëz vjetër, kemi smon mëna. Ditë, janë djegë të gjitha pajisjet, qoftë frigorifer, qoftë lavatrishe. Të gjitha janë shkatruar plotësisht për ti. Këto nuk po mendojnë fare për ne. Pa drita e në gati për natë. Me thëmë drejtët se kuj ka të vejmë fajtarë, nuk dim ka me vojnë fajtarë të ashtë, no, nuk e dim, na e dim se janë kompletur të ato, ku atë dhe e këdej. Na drita s'kena, uj s'kena, kur s'kena drita s'kena as uj. Unë për zotën vetë si jam që to dim dhe të qirem natë hajëj, dim dhe të qirem natë i nes me ba dritë, qish në koridore këdera prej plakës e prej vetës, da s'shofum. Vim sot 2 orë, 3 orë prejten e në snizë ma. Na, plesh, burë gru jemi aty, pa drita, pa kur gja, me shiri, edhe një pension që marrim, duhet me ardhë një dhanë shqicit, me në dhanë qiri. Nga natyre punon një sitë e oshes ndodhe në tren, ku po punojnë për gjetjen e defektit, i cili si pas tyre ka ardhur si pasoj e modit e keq dhe amortizimit të rjetit. Pra edhe po punojnë, shpresojmë që marrëna një orë gjysë në dy, dhe më thëmë përcaktojnë defektit edhe të këtë në punë, linja që furnizon të fshatra që dhe ne solidarizojmë me ankesën e banorëve, por problemi është se kemi edhe ne vështirësi tona. Këto defekte janë për shkak të amortizimit fiderit dhe pikrisht për këtë është bërë investim, gjë që s'ka ndodhur në vite më parë, domethënë, është hera parë që bëhet investim.